Marveshja e regjimit të vizave me Maqedoninë parashikon që shtetasite e të dy vendeve të kalojnë anët respektive të kufirit, duke u pajisur me vizë në pikat kufitare dhe pas një lloj takse. Ferit Hoxha, sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Jashtme dhe negociator kryesor i Palës Shqiptare, thot për Klan se bisedimet për të arritur këtë marveshje nisën që në korrik të vitit kaluar dhe Pala Shqiptare asnjëherë nuk ndryshoi qëndrimin e saj për liberalizimin e lëvizjes së shtetasve shqiptar, por dhe atyre Maqedonas. Nga takimi i 14 vjetorit që është bërë në Tiranë, në Ministrinë e Punëve të Jashtme, dhe deri në raundin e dytë, ka qenë gjithë kjo atmosfera e komunikimeve, artikujve, kontributeve të ndryshme pa diskutim, dhe më thënë që cilat kanë qenë absolutisht të panegligjueshme, dhe dëshiroj të them që Palajon ka qenë absolutisht koherente në qëndrimet e saj. Domethënë, që nga korriku i vitit 2007 deri në këtë moment dhe deri në firmosje, qëndrimi nuk ka ndryshuar. Ne thjesht kemi bërë të qartë se sa e rëndësishme është për Shqipërinë, për shqiptarët dhe sigurisht dhe për Maqedoninë dhe për maqedonasit që të avancojmë në një regjim që përgjigjet nivelit të marrëdhënieve. Për 2 muaj me radhë, Pala Maqedonase e shndroi çështjen e vizave në një ngërç politik të marrëdhënieve mes dy vendeve. Ndërsa gjithçka vijonte të zhvillohej në nivel ekspertësh, politika maqedonase utorohej nga qëndrimi i saj, duke lënë hapësirën në nënshkrimin e marrëveshjes së re të regjimit të vizave. Kjo marrëveshje pritet të nënshkruhet në data 18 apo 19 shkurt, gjatë vizitës dhe takimit të planifikuar të kryeministrit Gruevski me homologun e tij Berisha në Tiranë.